Zonja me vlutë e mirë se erdhët. Mirë se ju gjatëm. Ju faleminderit shumë që jeni në studio, është kënaqësi të takohemi sot këto. E janë një lutem. Unë tregova paka shumë misionin e fondacionit tuaj, i cili është mbi gjitha me indihmu fëmijët që janë pa prender, pa nën ose pa baba ose dhe pa të dy prendrit. Si nisi gjithçka, zonja me vlutë? Faleminderit shumë për mundësinë që na e dhatë që t'i ndaj me ju dhe me gjithë shikuesit e televizionit juaj. Për nevojat e fëmijëve që na punojnë. Në fakt, për neve është shumë kënaqësi me shpërndoa sa më shumë informacione të tilla dhe punë të tilla mbi të gjitha. Faleminderit shumë. Si edhe e thatë edhe ju, na punojmë gjatë. Unë jam e udhëheqi organizatën CIPOF, Child Proof, e cila punon me fëmijë dikun prej viteve 99. Punojmë kryesisht, fokusi jonë është në zonat rurale, po jo që shmangemi edhe me aktivitete ndryshme, me projekte ndryshme dhe në zonat urbane. Tash, kur të punojsh me fëmijë dhe punon me prind, ti normal që ballafaqohesh me situata të ndryshme. Na gjatë gjithë këtyre viteve i kemi mbështet familjet në forma të ndryshme, nevoja që ata kanë pas. Po si që pishohëm Kosovë viteve të fundit edhe projektet kanë ardhë të ngushtu edhe nevoja të urrit, jo të zvoglu. Kemi rastet shumë të acilat po na drejtohen edhe me të vërtet po kemi problem që shi dalim dimë. Kjo është qëllimi i iniciativës dhe misioni i organizatës për Fondacionin Margarita Kids. Organizata i ka dy kopshte, njërën në komunën e Klinës, partneritet publiko-privat, tjetërën në komunën e Fushë-Kosovës, gjithashtu në partneritetin publiko-privat, dhe ka programin për vullnetarizëm, tani edhe fondacionin. Si është gjendje e fëmijëve aktualisht? Po, tash, kur flasim për fondacionin, më të kemi fillu, ti ndihmojmë, si e thatë edhe jo, familjet nevojë fëmijë që kanë fëmijë. Për shkak të e di që nëse jeton vetëm me njërin prind, nuk ka mundësi t'ia dalë për çka do nevoja të ndryshme që i ka, e aq më keq kur kanë edhe smundje, që i ballafaqohen edhe me smundje të ndryshme. Dhe ne e filluam kështu, por nuk e ditëm që gjendja është komplet ndryshe në Kosovë. Momentin që jemi shfaqë dhe kemi dalë qoftë në rrjetet sociale, qoftë në media, kemi kërkesa pa fond nevojave të ndryshme të familjes. Po, çka ju befasoj më shumë në teren? Do është ajo që nuk e kishit imaginuar që është duke ndodhur? Shumë mirë thatë dhe ajo që më ka befasu më shumë të ka qenë kur na punojmë gjatë me Ministrinë Arsimit, me komunat, me qendra për punë sociale, po pse jetojnë ende në këtë gjendje fëmit në për familje, në varfrit, s'ka ishme këto se këmë besu asë njëherë. Ku me ndu që ka vështërsi, po jo edhe që ka që në gjendje ekstreme, jo me që ka që problematika të fshehta të bazu edhe në normat qëqërore që na mujmi qujtë i kemi, që më stadin askush pëse unë e mojnë një fëmi me nevojat veçanta në shpe, ose pëse une nuk bën me dalë me kërku, se jëmë një gru vetë me dy fmit, pa burë, jëmë e ka braktis buri, ka ikë dhe e kalon me dy fmit, në gjendje shumë të ronë, po mu zdalun se pasaj tjerë të flasin, e i lenë fmin për shambull nështë një gjendje me përjetu gjendje shumë të rona, situata shumë të fështira. Kjo më ka befasu shumë, pasaj nështë ta së mëjme thome befasu, po gjendja nuk është shumë mirë edhe me regullimin edhe me regullimin e dokumentacioneve dhe të drejtave të atyre fëmijëve ka shi institucioneve tona. Se të pakten nëse ti një familje e dini ki argumente mjaftushëm që ata s'kan mundësi as të punojnë, po as s'kan të ardhura në as një formë tjetër, institucionet i shdo është t'ju afrohen dhe t'ju jepin dorën e tyre, kjo hapin dere një farë forme. Mirë po kemi raste kur një nënë e cila jeton me 4 fëmijë në një shtëpi të braktisë, që është një shtëpi që është veç me banu, nuk mund është me thonë, dhe ka shku për, deklarohet për një ndimë sociale, po për shkak që shtëpia nuk është e saj, edhe ajo e ka gjetë një hapsirë, kështu sistemohet me ata fëmijë, nuk ka drejt të gëzoj asë drejten sociale, dhe më thotë të merë një social për fëmijë. Pastaj kemi fëmijë kur janë braktisur edhe nga nëna,
e jetojnë vetëm me gjyshin, jetojnë në data gjithashtu në gjendje të trondë, si janë të regjistruar fare në Kosovë, dhe ne po mundohemi tash gjitha këto problematika që i kanë familjet, ti orientojmë, ti drejtojmë. Pos gjendjes të rëndë ekonomike, sigurisht edhe gjendja emocionale dhe psikologjike e këtyre fëmijëve duhet tjetë shumë e rënduar, apo jo? Si po, është, në qëfar gjendje gjendën ata? Po, falendej shumë, ma kujtove një rast në komunë, njënë prej komunave ku ne funksionojme dhe me këpsht, një rast një gjendje shumë të rëndë fëmija, që kish një fëmi i moshës 4 vjeqë dhe tjetër i moshës 2 vjetë, cilë, dhe më thoi, kanë bo këtë moshë, ata kur nuk e din që ka është me flajtë me një pastërti, dhe mu shqymi aftu shumë dhe me qenë ngrët tash në këto temperatura tolta. Dhe a ditë që i kemi marë fëmit bashkë me ndimin edhe një organizate tjetër dhe i kemi sistemu fëmit në këpsht, kemi ushqy, kemi pastru, dhe nonën tjetër, ata fatkecisht nona është me problemet shëndetit mendor dhe o dasht punohet me institucionet pastaj që të orientohet ku shkoj edhe ajo të marë ndimin e vetë. Dhe fëmija jënë sistemu, më kanë thirë edukatorit prej kopshti, më kanë thonë që prej orës 11, kur jënë ushqy fëmija, kanë ra me fjetë, dhe më thonë bora 3 dhe ata s'jënë zhuende, që halot tash po më vjenë me qajtë, kur më kujtohet ajë rast, dhe më thonë s'kanë mujtë mu zhjun nga gjumi përshka gjendje stranë që e kanë pasë dherin atë ditë. Sinqerisht, mu po më bëmë mirë, po ndina mirë, kur pja je po më një mundësi, po tani të e po, me sa raste kemi, sinqerisht, kur gjësë jemi të bo. Se nevojat jenë halomat më dhaja. Po cili është bashkëpunimi me shtetin, me institucionet në vendin tonë? Sepse, sigurisht, përgjegjësia është edhe e tyre. Aqë më tepër për fëmijët, të cilët asë nuk janë të regjistrum? Kemi qendra për punë sociale, që nuk muj me tha, që më kanë thirë, në momentin që une i kumë jepë deklaratat e mija në media për gjendjen që është në se cilën komunë, qoftë, ka institucione, ka qendra për punë sociale ku më kanë thirë dhe më kanë thonë, ka mundësi të lutë me ne e për kontaktin, se nështa familia nuk ka aftësi, kisha mujtë me qujtë, kështoj me u lajmru, edhe të shkojmë ne të ta. I falenderoj shumë, kjo është një bashkëpunim shumë i mirë, po kemi edhe prej aty në institucioneve, cilat mund vje me keqardhje, thamë dhe më vjen shumë keq, kur jëmë drejtu edhe më kanë thonë, po këta kështu jenë mësu me jetu, kështu jenë, më ti jenë kështu. Në më thonë edhe, ajo ka qenë një brengë shumë e modhe për mu, se ata jo një, dhe institucionet jo një rahat, pëse ata jetojnë atë gjendje. Edhe sinqerisht, kjo është e dhimshme. Ka institucione kur, për shembull, qendra për punë sociale, kur jenë shku fëmija, si e thatë jo mu regjistru, i ka prindi mëndzje, ka marë mundin, shkoj t'i regjistroj, dhe në momentin që i ka shku, ata i kanë kërku, na dohet këj dokument, këj dokument, këj dokument, edhe që ka që pagesa e denimit që ti nuk e ardhë në kohë mi regjistru këta fëmi. Dhe tash, aj rast, për shembull, nuk mundet mi qufë mi në shkollë dhe se ka të regjistru. Dhe arsua ti është, se one s'ku mujtë mi përbalu denimin që ma ka jep shteti, për mi regjistru fëminë dhe tash si pasoja saj, na fëmija nuk e gëzot drejten në shkollimit. Që edhe kjo është një zinxhir i cili dënë mu sharu se këti mungën informacioni si qytetar. Po tash prind mundën me qenë se cili. Prind mundën me qenë, nështë ta keqë është që pithëm, po mundën me qenë një që nuk është mirë mentalisht, një person që nuk është fizikisht, një person i cili abuzon me substancat të ndryshme, a i mundët me qenë prind. Nuk janë dalën kur gjë me qenë prind. Mirë, po ne si profesionist, kur i karshi prendve dhe karshi fmive, duhet qasemi ndryshe pastaj. Se ne pozitën që e kemi marë, e kemi zotu për ato, jemi të thirën për me bonë në formën e duhur. E kjo është një diçka që mu më shqetson shumë, po pësho që do dite ma shumë, po menej që edhe vedia po ngritet, se ne e kemi një legjë, dhe one fati kom pas, fati ka qenë që kom pas mundësime qenë pjesë e hartinit ligjit për mbrojtjen e fëmive, dhe e një shumë mirë atë ligjë, shu që në momentin që institucionet fatkecisht nuk ende nuk e njohen shumë mirë, se nëse e njohen mirë dhe dim që ligjë është i nënshkrum, ti duesh mizbatu si nivelli lokal, e ki përgjëtsim për mizbatu atë ligjë, atëherë përgjëtsia kalën të ti. Po ende jënë të e shfrydzu
qetësin, moj me thonë, deri sa nuk është bërë diçka e madhe. Këtu, po mendoj që jem të luajt një rol shumë të mirë avokus, që mi au kujtu se ju e keni ligjin, edhe ky ligj këta fëmijë mbron, që në formën që janë të jetu. Deri në këtë pikë, kush po ju ndihmon juve si fondacion? Po. Sepse sigurisht sa më publik është fondacioni, aq më i madh është numri i kërkesave karshi fondacionit. Po. Deri me tani po na ndihmon, kisha dosh mi shfrydzu rastin me i falendru gjithë bashkëpunëtorët ton, organizatat më të mëdha, të cilët na i kena pas bashkëpunëtor me vite, po vazhdojnë na dalin ndihmë akoma. Që është Caritasi Umbria, është Karabinierët Italian, janë UNICEF-i, Save the Children, do më thonë organizatat e mëdhaja cilë na ndër vite i kina pos partner gjatë rrugtimit tonë, mirë po edhe në këtë ras me fondacionin nuk është që na kanë lo vetëm dhe janë gatshëm me na mbështet. Jo, në kërkesat, sa janë kërkesat e mëdhaja të nevojtarve, po të pak të një ndim t'jo jepëm. Në cilat komuna është situata më e vështirë? Raste ma shumë që na u kanë lajmru janë komuna Prishtines, është komuna e Pejes, Klinës, Prizrenit, Gjakova, Ferizaj, jënë komuna që mas shumë të kemi raste që janë. Pasi e bëni strehimin e fëmijëve, angazhojeni për me e gjetë edhe një familje për këta fëmijë? Si funksionon? Shumë e mirë kjo që e përmene. Dhe më thonë, strehimi i fëmijëve, pavarësisht gjendjes që ne i shohim, çfarë janë të jetu ata fëmijë, pavarësisht që ka raste për shembull kur nështa nuk jetojnë fare me dy prind, jetojnë vetëm dy fëmijë që janë me familjarë tjerë të rrethit që i kanë, po e drejta fëmijë nuk kemë ku t'i qojmë. Është shumë kërkese madhe në për 2-3 strehimore që janë që është sës fshatrat edhe një strehimore tjetër, edhe Caritasi që e ka një strehimore, dhe pse tash edhe ata programin janë duke ndru dhe nuk e dija kemi mundësi ma me i përdur. Jënë është shumë fështirë gjejmë vend ku t'i të qojmë fëmijë. Ne kemi raste, për shemë, kër një nënë ka thirë dhe ka një fëmijë i cili është mosha 13 vjeqë, po prej moshës 9 vjeqë, deri 13 që i ka bo fëmija, i ka dikun që konsideruan vepra penale, dikun rrëth 15 vepra penale. Dhe nëna për shdo ditë e ka halo ma vështirë mi majtë atë fëmijë në shpe, fëmijë e vetë. Përshkak se gjithmonë duhet mi thirë policinë, gjithmonë duhet se vjen me probleme fëmija në shpe. Dhe nga ka thirë që a keni mundësi diçka me bo, mi që dikun këtë fëmi. Dhe policia ato e mojnë për shambull një fëmi të tilë edhe fëmi tjerë që nëse prind të i braktisin, i munën mi majtë 72 orë, po mas 72 orëve s'kan ku i qojnë. Dhe viktima këthejet prapë në vendin e nxarjes ku ka ndodhë rasti. Kështu që kjo jënë plan më ndërstu disa strejmore, po përshka kësojna ka dalë që shkojnë të ne, kanë betë ende pa u bëgë. Ta fëmi është shumë situata e rëndë, sa ta fëmi, sa do të kenë dhunë familje, sa do të kenë qëfar dhe problematikash, këthejnë ata 72 orë mundet me i majtë policia, ma 72 orë... Dhe këthejnë prapë në pikën zero, realisht. Ata prapë këthejnë në pikën zero dhe puna e atyre që punojnë me ta prapë është... Edhe kjo, ka njerë, mundu me thonë se nuk mundu, si shoqëri, nuk jemi të bona sa duhet. Dhe kjo është një zingjirë që së ndalet. Kemi problematika pastaj me një familje ku e kumë po që është vajza e cila i ka 3-14 vjeqë dhe ajo përshkak gjendjes në shpe që i ka shumë të rëndë, shumë të rëndune, i vjen gjenë format ndryshme të mos shkajtë shpia ose dëvënohet, mos mi po shoqët që po hinë atë shtepi, ose kemë format ndryshme që a i fmi dikun ka me najtë, ka mu shëqru me dikanë. Po cila është zidhja, zonja me vlute? Zidhja. Sigurisht që zidhja, i shdo është, si dhe thashtë edhe maheret, njerës që jënë të thirën, njerës që paguen, që farë do pagë, se kemë raste kërë më thojnë në gjandra për punë sociale që e vërtet që i kam pagat shumë të lëta dhe punën që e bojnë është e rëndë. Mirë po, nësi të rritur,
zidhën vetë që ka po dojna me punu. Nërso, ata fëmija që jënë të përjetu këtu, këtë gjendje, ata nuk e kanë zidhë vetë. Dhe për ata na që jemi, na që e kena zidhë një pozitë, ishdo është punojmë me dignitet. Shumë e vërtet. Punën tonë të bojmë me dignitet. Ato që i përmena ma herës, mos të thojmë tash, jo se këta që shtu jenë mësu me jetu, që ufshin edhe komuniteteve tjera, jo se na, nëse shkojmë në se cënë vend të Evropës, ata edhe pse jemë komunitet i vogël në atë vend, ata kanë me na trajtu njëjtë në bazë ligjeve dhe regulore që ata i kanë. Pavarësisht prej cëllit komunitet vinë. Po edhe të komunitetit shumicë, edhe gjithë ata nuk mundu me thonë t'i lojmë kështu për dirisa na e kina dhoni në nshkrim që këtyne komion kanë me jetu, njëjtë si gjithë fëmijët që e kanë edhe drejten e tyne. Shumë e vërtet në fakt kjo që saj për thatë, unë një uroj shumë suksese në punën që e bëni, u falendroj në emër të gjitha tyre e familjeve që e gjejnë për kraje dhe mbështetje në organizatën tuaj. Ishte kënaqësi që u takuam dhe sigurisht konsiderone një derë të hapur për bashkëpunim dhe ndihmë me atë sa mundemi dhe i kemi rrethana. Shumë falënderit për mundësinë dhe për gjitha që a keni bojë televizionin juaj për na i përcjell aktivitetet tona. Sinqerisht, kjo që na po mundohemi me bo është diçka që cila ndikon në edukimin shoqëror. Se ata fëmi, nëse rritën në ato forma, që farë e në të rritë, ata sigurisht që i kanë me qenë shok të fëmive tonë, shoqërus jetës të fëmive tonë dhe gjithë tjerve. Dhe është e mirë që se cilin krah ta kemi një person që është konit kalume paqësore, në aspektin edukativ, dhe të jemë kontribus të mirë dhe të shoqërisë. Faleminderit shumë edhe njëherë.